Pri paqe Pratinikut. Zoti Xhaferi, po vazhdon publikimi i materialeve të përgjuara nëpër internet ku target është BDI-ja, nëse del ndonjë material i përgjuar ku ka indicie se ju jeni të përfshirë ndonjë akt jo ligjor, a do të merrni përgjegjësinë? Këto janë hipotezat tuaja që Dhe ta merrni Këto janë hipotezat tuaja që tash që doni. Po, po unë t'jap përgjigje tash. Po s'më latë me kry pyetjen. Po hipotezat tuaja se bëne pyetjen konform asaj që ka të bënë me mua. Ajo është aspekt hipotetik i pyetjes tuaj. Dhe për aspekte hipotetike, unë nuk jap përgjigje hipotetike. Kështu që e lam kohës. Nëse del ndonjë material i përgjuar, E lam kohës. E lam kohës. Po ti do të më krahasosh mua me Pavle Bogojevskin tash? Jo. Hajde Elena tash më. На македонски.